Jemi kthyer sërish në studio të dashur miq, ndërkohë që po realizojmë bisedën e parë, të cilën do ta kemi përmes Viber. Këtë vit do të organizohet për herë të parë Artmania, festival shumë dimensional i cili vjen nga në jetë nga profesionistë dhe adhurues të artit, të cilët me bashkimin e shumë aktiviteteve do të rikthejnë maninë artistike në Gjakov. Ky festival do të mbahet nga 24 deri më 28 të këtij muaji. Për më shumë e kam drejtorin e teatrit në një lidhje të drejtë për drejtë Edi Kastratin. Edi, përshëndetje. Përshëndetje Adelina, përshëndetje, faleminderit shumë për telefonat. Kërkoj shumë ndjesë që ndërprejm nga provat edhe nga puna cilën jeni duke e bër momentalisht e që është shumë intenzive. Jo, nuk ka problem, hesh, unë e për juve që do një lodhë sot ketë, kompa. Po i krymë bisedën edhe vazhdo me ndej tutje. Edi, si po shkojmë për gaditje, duke qenë së është edicioni pari festivalit, po moj me imaginu krejt stresin edhe organizimin që po bëhet atje. Po, tashmë gati kemi finalizu çdo pikë të festivalit, do thot jemi në ditë të fundit të organizimit, sepse data 24 veç po afrohet edhe besoj që do tjetë shumë mirë si edicioni parë që është, besoj që do tjetë shumë mirë edhe po shpresoj shumë, edhe po besoj shumë që vitet tjera do tjetë një... Hajde po presim që Edit na kthehet edhe njëherë, patëm një shkëputje të lidhjes telefonike që veç e patëm me të, në ndërkohë Edin besoj shumë shpejt do ta kemi sërish me pamje dhe me zë gjithashtu. Edi, apo më dëgjon? Sepse në ndërkohë po i shoh sekondat që po kalojnë. Po, këtu jam. E po, perfekt. Edi, na fal të lutem, u ndërprej lidhja. Jo, nuk është asnjë problem. Nuk këto ndodhin kur janë jo live. Po them që është jemi në fazën e fundit të përgatitjeve dhe çdo gjë po besoj që do të na shkojë ashtu siç e kemi planifikuar. Keni thënë që do të kthehet mania e artit, e keni quajtur një festival shumë dimensional. Çka do të ketë konkretisht ide? Po, këtë vit, për shkak të kohës, edhe për shkak të rrethanave, do të jemi vetëm me ekspozita, me shfaqje teatrale dhe me stand-up comedy. Ndërkaq viteve të tjera, do të inkuadrohet edhe filmi, i metrazhit të shkurtër, do të inkuadrohet çdo lloj drejtimi artistik, çdo artist i cili e sheh veten të përgatitur me krijime artistike e ka derën e hapur, edhe ne mandej do të obligohemi që t'ja gjejmë një konkurrencë disa të tjerë me po të njëjtën lami, çfarë do kofshin ato, nëse është nevoja do t'i fusim në konkurrencë edhe arkitekt në mes vete, sepse dhe arkitektura është një art në vete, nëse është e nevojshme do të marrim edhe dizajnera grafik, do të marrim edhe çdo gjë tjetër që është lëmi pjesë e artit. Në ndërkohë, Edi, festivali do të mbahet në Gjakov, por që realisht do të jenë përfshira të gjitha qytetet e Kosovës dhe më gjerë. Po, është një festival ndërkombëtar, është një festival kombëtar me të gjitha shfaqjet shqip, ndërkaq filmat do të jenë konkurent edhe ndërkombëtar. Filmat për vitin tjetër po flas. Filmat do të kemi nga të gjitha vendet e botës, ndërkaq këtë vit kemi vetëm shfaqje dhe shfaqje do të jenë të gjitha shqip çdo herë, sepse festivali do të mbahet në muajin nëntor për hir të festave të nëntorit, saktësisht për hir të festës së flamurit 28 nëntorit, ku do të jetë edhe mbyllja dhe shfaqje do të jenë të gjitha shqip. Pra do të jetë teatri i Korçës nga Shqipëria, do të jetë teatri i shqiptar i Shkupit nga Maqedonia dhe normalisht teatrot nga Kosova, siç janë Gjilani, Prizreni, Teatri Kombëtar i Kosovës e të tjerë. Këtë ditë, thash edhe më herë, për shkak kohës edhe rrethanave e kemi vetëm 5 natë. Ndërkësh viteve të tjera jam shumë i sigurt për shkak të shumë punëve që bëhen në Kosovë, Shqipëri dhe në Maqedoni, do ta zgjasim dhe besoj do të jetë diku afër 7 ose 8 natë. Sa i ka mungu Gjakovës një festival i tillë? Gjakovës dhe jo vetëm, i mungon edhe Kosovës, sepse komuniteti artistik ka shumë pak evente ku takohemi në mes vete, do të thotë janë mund t'i numërojmë gishta ato, edhe po besoj që edhe Gjakovës normalisht i ka mungu tepër, sepse bën shumë punë gjatë vitit Adelin, të cilat duhet pa tjetër më u pa nga qytetet e tjera. Dhe festivalet janë ato të cilat
do të ndikojnë shumë në, këtë, në, në kryimin e teatrove që të punojnë sa ma tepër, mendoj une, që të punojnë edhe shfaqe për të konkuru në festival dhe për, për të garu njëra me tjetën, sepse është një, është një garë shumë e lezeshme, shumë interesante, e, e cilat edhe si aktor, për shembull, kur e dim që jenë në konkurencë me me shumë aktor të Kosovës, edhe me aktor të Shqipërisë, edhe me aktor të Maqedonisë, edhe ti e, e kini par loj obligimi edhe lumë në ashtë pak ma mirë, kur e din që ndoshta mund është me marrë shmimin si aktori ma i mirë. Kështu që po besoj që mrena pak viteve, do të forcohë mjerë zakonisht shumë dhe do të bëjmë një festival i cili do të pritet shumë gjatë. Nga jo që po është qysh në edicionin e parë, nuk kam dyshim që do të zhvillohet edhe më shumë, sepse pavarësisht që është viti i parë, programi ishte kogja i ndjeshur në krahas se me ditët se cilat do të zhvillohen. Po, po, ashtu është, kemi, jemi mundu që edhe mos të bëjmë lëshime në, në aspektin artistik, do të thotë pa dasht me, me fy në një teatr, sepse kemi pas shumë teatrë të cilat janë shumë të mira, jo, do të thotë arsye pse nuk janë këtu, nuk, nuk është pse ato nuk janë të mira, por sa ato nuk kanë pas ndoshta një aktor prezent ose ndoshta kanë pas një një udhtim diku tjetër, ja. Si për shembull Teatri i Shkodrës, i cili e ka pas planin e, e pas ka pas planifikuar një udhtim në mënyrë një festival tjetër dhe e kanë pas pamundshme për shkak se buxhetore të vinë edhe te ne, kështu që jemi mundu prapse prap që ta mbajmë në nivel artistik shumë të mirë dhe mos i zhgënim publikun. Gjitha këto aktivitete do të mbahen brenda teatrit apo do të ketë edhe vende të tjera, lokacione të tjera që do të përfshi festivali? Për post një ekspozitë që do ta kemi jashtë objektit të Pallatit të Kulturës, e cila do të mbahet në në muze, të tjera do të jenë edhe ekspozitat, edhe shfaqjet, edhe after këto after shfaqjet, edhe stand-up comedy do të jenë të gjitha në në objektin e Pallatit të Kulturës. Faleminderit shumë Edi. Do kemi këtu afër të gjithë. Nuk po të marrim më shumë kohë duke qenë se më tregove që jeni gati për të hyrë në prova, por megjithatë faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ne sigurisht do të jemi atje me lidhje drejtë për drejtë, do të jemi edhe me historie që do ta sjellim në një farë forme atmosferën e festivalit. Ju presim këtu dhe do na kishit bërë shumë qefin nëse do të jeni afër nesh për këto ditë. Besoj që edhe për juve do të jetë një eksperiencë shumë e mirë, do të ndiqni disa shfaqje shumë të mira, edhe po besoj që ju presim, ju shohim këtu. Pa diskutim që po Edi. Faleminderit edhe një herë. Mirupafshim, mirupafshim. Në ndërkohë pas Edi Kastruatit, ne do të kalojmë tek iftuari në studio. Burim Vatoci është në vitin e fundit në gjimnaz. Ëndrat e burimit janë të shumta. Ai ka dëshirë të vazhdojë studimet në dy